në verën e vitit 1967, dhe kjo është një pamje e Tiranës së asaj kohë. Maturantët e kryeqytetit sapo janë diplomuar. Pas përfundimit të shkollave të mesme, ata po presin të vijojnë studimet e larta universitare. Por jo të gjithve do t'u jepet kjo mundësi. Sistemi monist i ka kuotat e kufizuara. Megjithatë, më të mirët do të veçohen. Madje disa prej tyre do të përfitojnë edhe bursë për studime jashtë vendit. Si këta maturant që shohim në këtë fotografi. Jo rastësisht, ne do të veçojmë njërin prej tyre. Ky djalosh që shfaqet në ekran vjen nga një familje e thjeshtë. Sapo ka mbaruar me rezultatet të shkëlqyera shkollën e mesme të përgjithshme Petronini Luarasi, dhe tani i duhet të udhëtoj drejt Rumanisë. Cluj-Napoca është një qytet i madh dhe i bukur. Por, për më tepër se kaq, ai njihet edhe për te kufive të vendit si qyteti i studentëve. Aty gjenden mjaft universitete me emër dhe kampuse që mirëpresin dhjetra mijëra student. Djaloshi shqiptar do të regjistrohet në degën e psikologjisë dhe sociologjisë të Universitetit Babesh Boljaj. Ky universitet është nga më të vjetrit në Transilvani. Përveç vendasve, shumica e studentëve të ardhur këtu janë të huaj nga shtetet të ndryshme europiane, e sidomos nga vendet e lindjes. Studenti shqiptar do të miqësohet me ta dhe do të bjerë në sy jo vetëm për inteligjencën e tij, por edhe për korrektesën, disiplinën dhe përgjegjshmërinë. Shumë shpejt ai përvetëson gjuhën rumune. Më pas, zotëron anglishten dhe italishten. Në të gjitha provimet, vlerësimi është maksimal. Pas 5 viteve të studimit në Cluj të Rumanisë, studenti shqiptar i sapo diplomuar do të kthehet në atë, tashmë i formuar si psikolog e sociolog. Shkenca e re, e cila sapo ka nisur të hedh hapat e para në Shqipëri, ka nevojë për të. Dhe ai do të dojë që formimin e tij ta vërë në zbatim të saj. Luan Hajdaraga kthehet në atë në vitin 1973. Instituti i Studimeve Pedagogjike do të jetë stacioni i parë ku ai do të nisë karrierën e tij. Aty Luani do të gjejë studiues me emër e me grada shkencore, kontributi i të cilëve në fushën e pedagogjisë është i njohur në mbar vendin. E megjithatë, ndonse i ri në mosh, Luani nuk e ndjen veten inferior para tyre. Përkundrazi, shumë shpejt ai fiton simpatinë dhe vlerësimin e të gjithëve, duke u përfshirë në studime si i barabartë me ta. Shumë shpejt ai do të marrë autorsinë e mjaft publikimeve shkencore, brenda dhe jashtë vendit, të tilla si Historia e sistemit arsimor në Shqipëri, Psikologjia e fëmijëve, Adoleshenca, Psikologjia e përgjithshme, Interesat shkollore të nxënësve, Psikologjia statistikore dhe eksperimentale, e shumë e shumë tema të tjera, të cilat i qëndruan dhe vazhdojnë të qëndrojnë kohës. Brenda pak viteve, Luan Hajdaraga do të vlerësohet me titullin kandidati shkencave dhe bashkëpunëtori vjetër shkencor në fushën e psikologjisë e sociologjisë, dhe do të emërohet drejtor i Institutit të Studimeve Pedagogjike. Ishte kënaqësi të punoje me Luanin. Autoritar me prezencën e tij, ai ishte i palodhur, i përkushtuar. Kërkesa e tij ishte gjithmonë ndaj nesh bindëse logjike e justifikueshme si e tillë pa diskutueshme për ne. Në relata të shkëlqyera me stafin që ai drejtonte, por edhe me hierarkinë ministrore të asaj kohe ose me shpinë votuese,
ku a i ndërhyte në përshpejtimin e botimeve tona, dhe a i nuk imponoj asnjë në përgjedhjen e tematikës, sidomos kur bëhet fjalë për një fushë të re, si ishte fusha e psikologjisë që ne hapim prej të parë, dhe ndim tonë dhe lëvronim më tej. Dimensioni i tij i gjerë ka lënë gjurmë të pashlyeshme tek të gjithë ne punonjësit e rinj shkencorë atko, bashkë me një emër dhe personalitet të lartë, bujar, fisnik, që pasoi gjithmonë me një buzëqeshje të tij e cila nuk i ndaj asnjëherë. Në Institutin e Studimeve Pedagogjike, Luani qëndroi nga viti 1973 deri në vitin 1992. Nëse do të renditnim disa nga sukseset e tij të kësaj periudhe, do të mjaftonte vetëm ky fakt i para viteve 90. Në ndritimin e Luanit, për herë të parë në Shqipëri, përfunduan doktoraturat për ata që do të quheshin kandidati shkencave, ku në përzgjedhje u listuan si pas radhës më të mirët, më të përkushtuarit, më punëtorët. Kësisoj, këto punime shkencore i dhanë një shtys tjetër dhe i hapën rrugën vijimësi son në universitetet më prestigjioze të botës në fushën e lëvrimit të psikologjisë. Por jo gjithçka mbaron këtu. Jashtë institutit që drejtonte, Luani do të përfshihej edhe në jetën akademike. Ai u ftua të jepte leksione në Universitetin e Tiranës e më pas në mjaft shkolla të tjera të larta. Luanin e kam njohur shumë vite përpara në kohën e rinis. Unë isha studente në vitin e fundit në fakultet dhe sigurisht si studente e shikoni me shumë admirim një të ri që kishte pasur shansin dhe mundësin të studionte jashtë vendit. Luanin e shikonim si një djalë i ri, me elegancën përkatëse, me sjelljet që asnjëherë s'i kanë munguar, me etikën, që vërtet të linte përshtypjet jashtëzakonshme, të një njeriu shumë të kulturuar, shumë të civilizuar, por edhe me shumë bon sens. Njeri që e kishin fat që po na mësonte, kuptohet ishte psikologjia, por në një fakultet që përgatiten mësues të gjuhës angleze apo gjuhëve tuaja, psikologjia mund të konsiderohet një lëndë e rëndësishme dhe mënyra se si Luani komportohej me auditorin vërtet ishte një gjë jashtëzakonshme. Si njohës i mirë i gjuhës rumune, Luan Hajdaraga u ftua në Radio Tirana, ku për vite me radhë bashkëpunoi në përgatitjen dhe transmetimin e emisioneve për shqiptarët jashtë atdheut. Më pas, nga fundi i viteve 80, Luan Hajdaraga do të ftohej edhe në ekranin e vetëm të televizionit shqiptar për të drejtuar një cikël bisedash mbi psikologjinë dhe pedagogjinë në emisionin e përjafshëm Mësues prindër nxënës, i cili e bëri atë edhe më të njohur, edhe më të respektuar në publik, si një nga figurat intelektuale më në zë të kryeqytetit. Luan Hajdaragën e kam njohur qysh në vitin 1974, kur punoj janë televizion, dhe lisë janë gjutë uaja në radio në jashtë. Lisë një më rumanisht, unë, Luan Hajdaraga dhe Virgjil Nano. Këta, ty të fundit, ishin studuar në Klush, në Apoka të Rumanis, për psikologi. Natyrisht, pasere diskutonim për probleme kulturës dhe qytetërimit të Rumun, ishin nostalgji, ashtu se edhe unë, se kishim studuar të tre, unë në Bukuresht, ata në Klush në Apoka. Me Luanin pastaj u miksua më tepër, sepse mori për grua të bine i miku tim, bisedonim gjithmonë për problemet kulturës, kishte horizont, ishte i matur, i zgjuar nga natyra, me zemër të gjerë, në i vërejtë që kam patur e kam bërë, hapu, edhe i thosha si me i keshu me kletësi këtë në fjallë në mirë, të e kritikë, po e petarësishme, paranove, se petarësishme, mos e paranove. Viti 1991 ka nisur me ngjarje të reja politike. Në rrjedhën e tyre, realiteti shqiptar po përballet me falimentimin e plot ekonomik dhe protestat popullore në rritje,
të cilat kanë pasuar lëvizjen studentore dhe rënjen e bustit të diktatorit. Nën presionin e partive opozitare të sapo krijuara, por edhe nën presionin ndërkombëtar, në harkun kohor të vitit 1991-92, zgjedhjet elektorale zhvillohen dy herë, nga marsi në mars. Partia Demokratike, e angazhuar në programin e saj për të instaluar një demokraci të tipit perëndimor, vjen në pushtet. Socialistët e sapo grupuar në një formacion të ri politik, kalojnë në opozitë. Tani atyre u duhet të shkëputen nga e djeshmja, të distancohen nga e kaluara dhe të rinovohen. Socialistët i japin përparësi shtimit të antarësisë me emra të rinj, duke përzgjedhur njerëz të shkolluar dhe personalitete të njohura të jetës publike, të cilët gëzojnë respekt dhe garantojnë mbështetje. Dhe ata po vinë. Profesori Luan Hajdaraga është njëri prej tyre. Parti Socialiste ju bashkuan pak kohë pas themelimit dhe një grup i madh intelektualesh, madje do të thoja një plejad intelektualesh të të gjitha fushave, dhe një ndër këta intelektual të shquar ishte edhe Luan Hajdaraga. Ishte një ndër ata, por një nga më të mirët në distyre. Dhe pati një angazhim politik të jashtëzakonshëm, me shpirt, me idealizëm, me vullnet të madh, dhe kur nuk vuajti nga intelektualizmi. Nuk ishte si të ndodhte ndryshe, sepse prapa intelektualit qëndronte njeriu i thjesht, i rritur në një familje kryeqytetase, por me zakone e tradita shqiptare. Prindrit e Luanit, babai Reshati dhe nën Erve Heja, të shpërngulur me forcë nga Dibra e Madhen, pas reprezaljeve serbe për pushtimin e territoreve, e vazhduan jetesën e tyre në Tiranën që i mirëpriti dhe u hapi dyert të bujarisë. Ishte një nishtruar dhe reflekton të mençurin edhe të familjes vetë, ishte krenar që ishte Dibran, shpesher kër unë i thosha për në një ligj që më përqenë dhe thoshtë të këtojnë si bidate, temi në ande nga Dibra, që ka ligj ku ka dhe bidat, ata që këtojnë të person që të drejtë në përmështu me ligjin. Luani 1-2 do të përmente e histori zakonesh në familje, nga nëna, nga bujaria, nga pritjet, nga dera e hapur në shtëpinë e tyre, por edhe nga babai, nga shoqëria e tij, nga raportet e tij të kohës, nga gjykimet e tij për njerëzit, nga vlerësimet e tij për njerëzit. Tani, një ekip i ri drejtuesi shmer në dorë Partinë Socialiste. Profesor Hajdaragës do t'i duhet që me njerëzillëkun në sjellje dhe maturinë e gjykim, me kapacitetin intelektual dhe përkushtimin e tij, të kontriboj në grup për ndërtimin e së majtës moderne shqiptare dhe për zbatimin e programeve të saj politike dhe qeverisëse. Kontributi i tij jo vetëm në grupin parlamentar, por dhe si nënkryetar i Partisë Socialiste spikaste, sepse Luan Hajdaraga ka patur cilësi të jashtëzakonshme, jo vetëm njerëzore, por edhe disa cilësi që duhet patjetër që t'i ketë një politikan. E kam fjalën për pozitivitetin me cilën Luan i shikonte gjitha zhvillimet. E dyta me profesionalizmin. Sepse Luani ishte një njeri jashtëzakonisht i formuar, jo vetëm për çështjet e politikës jashtme dhe njohës shumë i mirë i çështjeve në dhe çan të rajonit, por edhe një ekspert, do të thoja, në çështjet e sigurisë. Shumë shpejt,
Luan Hajdaraga vlerësohet në media si legjislator serios. Ai shndrohet në model për diturit, energjit dhe shpirt madhësin e ti. Si deputeti kuvendit në disa legislatura, apo si nën kryetari grupit parlamentar socialist, në staturën e ti spikat njeriu i ekuilibreve dhe jo i akseseve. Megjithëse mori rol drejtues në disa komisione, si në ato të medias, të mbrojtjes, apo të rendit e të sigurisë, ai asnjëherë nuk u konfliktua në luftën politike me palët kundërshtare, sepse dinte të ruante baraz distancën dhe të shfaqte qytetarinë e tij. Sado që ishte kohë e vështirë, tepër e vështirë për ne si opozitë, në radhë parë ato vitet 92-97, po edhe më tej, nuk dinte të shifte njëri si armik, e shifte si kundërshtar, polemizonte, por dinte dhe ti mirë kuptonte në ato gjëra që kishin të drejtë, ku duhej toleruaj, ku duhej e gëlltitur. Kjo ishte fizionomia ti. Dhe do thoja që ky model i politikanit, dhe them me bindje sot se i mungon politikës shqiptare, që është bërë në mjaft të raste, apo në shumë drejtime, është bërë një politikë e egër, konfliktuale, përplasjesh, është vështirë të dallosh kush ka drejt dhe kush nuk ka drejt, dhe haraqet e kësaj politike i paguan popull, i paguan zhvillimi i vendit, vonesat me integrimet, gjitha këto. Ishte një burr i mençur, me kulturë, me përvojë, mbi gjitha me durim të madh, intelektual, me ata që të lëshonte pe kur duhej, të kritikonte me pambuk, me kujdes, pa të pyer, të vinte duke qoftë se kishte gabim, por ishte njëri dashur. Edhe kur kemi patur momentet më të vështira, Luani e ruante qetësinë dhe vazhdimisht do të jepte mendime për daljen nga situata, të një njeriu të ditur, të një njeriu me pozitivitet dhe të një njeriu që mbi të gjitha do të gjente një dalje me kompromis dhe jo të përplasjes. Qofshin këto midis vetë strukturave brenda Partisë Socialiste, por edhe më gjërë në luftën politike që ne bënim. Gjatë qëndrimit në opozitë prej vitit 1992 deri në vitin 1997, socialistëve ju desh të përballen me disa sfida politike. Njëra prej tyre ishte ajo e referendumit të parë në historinë e shtetit shqiptar. Projekti i kushtetutës së sapo hartuar nga demokratët synonte të formatonte pas 2 viteve në qeverisje pushtetin personal të presidentit. Vota jo është vot për demokracinë. Socialistët që ju kundërvun projektit nisën turin propagandistik anëmban vendit për të bindur njerëzit në vendimarrjen e tyre. Më 6 nëntor 1994, fill pas humbjeve në zgjedhjet lokale të një viti më parë, Partia Demokratike pëson disfatën e dytë politike. Fitoria në votimet e referendumit kundër projektit të kushtetutës ishin një tregues kuptim plot për socialistët, të cilët për të ardhur në pushtet ndërtuan një strategji të re, forcimin e lidhjeve me njerëzit. Ne duam Shqipërinë demokratike! Duam një Shqipëri evropiane dhe duam që Shqipëria të ketë shqinjësi të mirë me të gjitha shtetet e Evropës. Që shqiptari lirë të shkojë dhe të punojë dhe të kthehet kur të dojë në Shqipëri, që ai të begatojë dhe të mos mbetet këtu i varfër, i kyçur dhe izoluar. Ai ishte shumë i lidhur me njerëzit të thjeshtë, me ata që kishin nevojë, sidomos me atë shtresë të paprivilegjuarish për të cilën u angazhua Partia Socialiste për të mbrojtur dhe për të garantuar një jetë më të mirë atyre, familjeve tyre dhe fëmijëve tyre. Luani ishte shumë aktiv në drejtimin e partisë, në të gjitha aspektet e saj, qoftë në planin teoriko-programor, qoftë edhe në planin e veprimit konkret të saj. Ishte nga ata njerëz i cili nuk ishte shumë llafologji, se kur themi profesor, period një ide që merren shumë me fjalë. Përkundrazi, Luan Hajdaraga ishte nga ata njerëz që sillte argumentin, qoftë në
debatet brenda partisë, qoftë në debatet publike televizive apo në takimet me njerëzit, argumentin edhe fjalën e mençur. Në qoftë se për një situatë dikujt do t'i duhej të fliste minuta të tëra, Luani kishte aftësinë që ta karakterizonte nga njëherë edhe me një frazë të vetme. Në ditët që pasojnë, lufta politike mes pozitës dhe opozitës sa vjen e rritet. Madje betejë zbret në teren. Trazirat e vitit 1997 tregojnë se si gjithçka mund të ndryshojë brenda pak javësh. Rënja e firmave piramidale dhe korrupsioni i pushtetarëve ka rritur dëshpërimin e shqiptarëve. Ata ngrihen kundër pushtetit në protesta dhe demonstrata që degradojnë deri në hapjen e depove ushtarake të armëve. Në këto rrethana, shteti bie. Qeveria nuk funksionon. Dy partit kryesore pasi janë lodhur duke akuzuar njëra tjetrën për marrjen e pushtetit me dhunë, ule në bisedime për të gjetur një zgjidhje provizore dhe për të kaluar në zgjedhje të parakoshme. Socialistët fitojnë shumicën në parlament dhe marrin në dorë qeverisjen e vendit. Në vitin 1998, Luan Hajdaraga emërohet Ministër i Mbrojtjes i Republikës së Shqipërisë. Atë frymë dhe idealizëm që e shprehu gjatë opozitës, ai e vazhdoi edhe nuk e shkeli, nuk e braktisi edhe në kohën që ne ishim qeveri dhe kujtoj me shumë nostalgji këtë moment, sepse takoheshim pothuajse për ditë në kohën e krizës së Kosovës dhe Luani e kishte si krenari dhe ishte një krenari e ligjshme që qëlloi të luante rolin e ministrit të mbrojtjes pikrisht në ato ditë kur luftoi për të çliruar Kosovën, për të shpëtuar popullin vllat Kosovës nga dhuna e kasapit Ballkanit, nga dhuna e Miloševićit dhe e gjithë enturazhit që ai kishte vënë në përdorim kundër popullit të Kosovës. Dhe kjo ishte vërtet një gjë e jashtëzakonshme, një krenari jo vetëm e Luanit, por edhe të njerëzve që drejtonin, sepse ishte një ngjarje epokale për historinë e popullit shqiptar dhe veçmas edhe për historinë e Kosovës.
general me katër yje, komandant i parë i trupave të KFOR-it në Kosovë, dhe kam lexuar kujtimet e ish ministrit të mbrojtjes gjermanisë Rudolf Scharping, po kështu ka shkruar edhe presidenti i Italisë Mattarella. Ato flasin me një admirim, me një simpati të veçantë, jo thjesht në raportet si njeri, por flasin që Luani si një bashkëbisedues model i qartë u dha zgjidhje mjaft problemeve që lidheshin atë kohë me Kosovën. Reinhardt flet se u takua me mjaft Tjake, ku kërkonim edhe mbështetje për njohjen e Partisë Socialiste. Kemi dalë edhe në kuadrin e Unionit Ndërparlamentar, në konferencat të ndryshme, në kuadrin e konferencave të Asamblesë Parlamentare të NATO-s. Dhe Luani ishte i pregaditur edhe me një bagazh kulturor pa diskutim, edhe politik, edhe një njohës shumë i mirë i disa gjuhëve të huaja. Ishte kënaqësi dhe ishte bindëse fjala e tij me partnerët ndërkombëtarë. Si zëvendës ministër dhe njëkohësisht si ministër i ngarkuar i punëve të jashtme, profesor Hajdaraga qëndroi gjatë dhe për kontributin e tij në një proces të vështirë, ai do të mbahet mend si përkrahas i vendosur për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Unë isha ministre e jashtme dhe Luani ishte zëvëndës ministrë, por Luani vazhdoj të dojtonë të atë ministri, jo vetëm në cilësin e zëvëndës ministrit, por për një periud. Ishte edhe si ministrë jashtëm në detyrë, në mënyrë të veçantë, ne e morëm detyrën në kohën kur lufta kundër terrorizmit mori theksime të jashtëzakonshme, sepse që periuda që pasoi sulmin terrorist ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sulmin ndaj kullave binjake, dhe është e kuptueshme që aktiviteti diplomatik që e mjaft intensiv dhe Shqipëria ishte ndër vendet e para që u rreshtua në koalicionin antiterror, krahas vendeve të tjera në luftën kundër terrorizmit. Nga mesi i viteve 2000, Luan Hajdaraga u shkëput nga politika aktive. Megjithatë, ai asnjëherë nuk u distancua prej saj. Tashmë, ai kishte konsumuar të gjitha rolet e rëndësishme. Kishte qenë nën kryetari i partisë, ministër i Nanos, Metës dhe Majkos. Por militimin në Partinë Socialiste nuk e kishte konsideruar kurrë si njësim me karriget. Kjo është edhe arsyeja që ndonë se dinte shumë në brendësit të së majtës shqiptare në vite, a jasë njëherë nuk i bëri ato publike. Luani i përmbahej parimit se të gjitha ata që kanë dhënë kontribut dhe janë në gjendje të kontribuojnë, duhen përfshirë në organet e partisë, sepse kjo i shërben harmonizimit të moshave dhe eksperiencave. Kjo është edhe arsyeja që shtyu të ulej në mbledhjet e Asamblesë Përgjithshme të Partisë Socialiste,
dhe që së bashku me disa ish drejtues të lartë të PS-s, të përfshihej në grupin e të urtëve, një këshill ky konsultativ i kryetarit të partisë. Donë njeri unë dhe respektonë dhe brezat, si dhe mos të rinjë, i inkurajonte, u apë rrugë, nuk më zëpërja shtus, nuk është i naqorë se shumë politikanë, nuk i kishtë të këto vese, ishte njeri që të përfshinte, ishte njeri që më donë dhe të kuqen e ki, donë dhe bashkëndante vlerat me të tjere. Luani ishte një person mediatik dhe i preferuar i gazetarve që drejtonin emisionet. Në ekranin e televizorit, pothuajse në tërsinë e kanaleve, do të gjejë gjithmonë njeriu në librit, të shoqërisë së gjerë, të humorit dhe respektimit të zakoneve dhe traditave. Ai ftohej jo vetëm për të diskutuar rreth aktualitetit e situatës politike në vend, por edhe për të analizuar ngjarje ndërkombëtare apo për të trajtuar tema të ndryshme sociale. Gjatë debateve ishte impresionuese mënyra e rafinuar e diskutimeve të tij. Luani parapëlqente mesin e artë të logjikës, mbështetur mbi krahasime objektive. Ai ishte e njohës i thellë i problemeve, për të cilat i duhej të fliste. Ishte natyre butë dhe natyre mirë thillt komunikuese. Ishte njëri një hapur, njëri i cili fliste me gjitha moshat, me gjitha trevat, me gjitha personat, pa asnjë problemi. I përshtatej bashkëbizetuesit dhe me njëri kuptonte sa ishte niveli dhe ai i përshtatej pa e fyer, ose përkundërsi debatonte ku ishte në nivel të lartë dhe bashkëbizetuesi i tij. Ajo që e dalloi profesor Hajdaragën, si në politikën shqiptare, ashtu edhe në ekranin e televizorit, ishte qetësia në artikulim, pa i munguar argumenti apo vetëpërmbajtja gjatë një periudhe kur lufta politike ishte shumë ashpër. Pikërisht në këto kohë, ai ruajti tre aspekte thelbësore që i duan njerëzit: mungesën e fanatizmit, kulturën e lartë dhe qytetarinë e vërtetë. Deputet, ministër apo diplomat, të gjitha zbeheshin përpara dimensionit të tij qytetar. Nuk ishte konfuz, nuk ishte dogmatik. Luani ishte një europianist me një kulturë mjaft të gjerë në politikën e jashtme, në politikën e sigurisë, pa paragjykime, pa rezerva në diskutim. Me Luanin mund të flisnje në orë tëra. Ishte i kompletuar në të gjitha pikpamjet kulturore, akademike, shoqërore, njerëzore. Me një mendje të moderuar e ftohtësi të arsyeshme, si një intelektual i pamanipulueshëm, Luan Hajdaraga përcolli nga ekrani i televizorit vetëm mesazhe vllazërimi dhe bashkëtese me idealet e së drejtës, lirisë dhe demokracisë së vërtet. Vitet e fundit kishte kënaqësi ta dëgjoje në debate televizive. Vazhdimisht jepte mesazhe për paqe dhe kompromis. Asnjëherë dhe në asnjë element Luani nuk e kam parë që të jetë një nxitës i konfliktit apo vetë si person konfliktuar. Në vitin 2008, profesor Hajdaraga vendosi të përkushtohej në vijim vetëm jetës akademike, pa hequr dorë nga punimet shkencore në fushën e psikologjisë eksperimentale dhe psikologjisë së fëmijëve, apo përfshirja në sektorin e medias. Me Strugën, qytetin që shtrihet në brigjet veriore të liçenit të Ohrit, Luan Hajdaraga krijon një lidhje të veçantë. Për shumë vite me radhë, ai do të vi këtu thuajse çdo javë. Motej, ndalesa e tij do të jetë edhe në një tref tjetër shqiptarësh, në Gostivar, ku e ndjen veten më afër origjinës së familjes. Profesori i psikologjisë dhe sociologjisë nuk është rastësisht në qytetin turistik me mbi 60.000 banor.
Ai është pjesë e stafit akademik të Universitetit Ndërkombëtar të Strugës. Unë do të garantoja që programet e universitetit e lëndëve që jepen Universitetin e Strugës janë të niveli bashkohor. Në më thënë, ato pasjurojnë arritjet më të mira të shkencave juridike, politike, të kohës, por jo vetëm të trullëve tonë, pra të vëndëve tonë, për edhe do të shë Maqedonisë, Shqipërisë, Kosovës e kështu me radhë, për do të shë edhe në niveli europian. Pra jemi përpjekur që këto programe të balafaqohen, të harmonizohen dhe jenë të barazbeshme dhe ma to të Evropës, bashkimit Evropian. Dhe garanci për këtë është e karta Bolonjës. Për afro një dekadë, Luan Hajdaraga do të drejtoj Fakultetin e Shkencave Politike. Do të jap leksione të vëra për studentët, por njëkohësisht do të ndihmoj me përvojën e tij në mbarvajtjen dhe konsolidimin e këtij institucioni të ri. Marrëdhënien tonë koalicion, sidomos gjatë viteve ku ai më ftoi të isha pjesë e një grupi pedagogësh në Shqipëri, në Universitetin Ndërkombëtar të Strugës, dhe ishte kënaqësi e madhe sepse atje ne kontribonim në mënyrë modeste në edukimin e një brezi të ri, jo vetëm nga Shqipëria, por shqiptarët e gjithë trevave. Dhe për gati 8-9 vite atje me profesor Hajdarakën kemi shumë kujtime të bukura, ku ai spikaste jo vetëm si profesor i mençur, jo vetëm si profesor që studentët ndiqnin me dashuri dhe respekt, por mbi të gjitha si një do të thosha profesor i cili gjithmonë kërkonte terren. Në përmjet Luanit, stafi pedagogjik i Universitetit Ndërkombëtar të Strugës u rrit edhe me figurat të tjera të fushës akademike shqiptare. Ndërkohë që ai krijoi prej këtu mundësi bashkëpunimi dhe shkëmbimi përvoje edhe me shkollat e tjera të larta, brenda dhe jashtë kufive të Maqedonisë Veriore. Njëkohësisht, në përmjet lidhjeve të Luanit me Tiranën zyrtare, Universitetin Ndërkombëtar të Strugës do t'a vizitonin her pasere edhe mjaft personalitete nga Shqipëria, të cilët zhvilluan me studentët biseda rreth temave të ndryshme aktuale. Kam patur rast të takohem me student dhe pedagog të këtyre universitete dhe kam dëgjuar fjalet më të mira për profesor Luanin, sepse ai ishte njeriu që dëshironte që brezi i ri të bënte një kapërcim që ishte më cilësor se sa brezi që po linte mrapa. Dhe në këtë kontekst ai u angazhua totalisht me kolegë të tjerë, të cilët edhe i përzgjodhi për të krijuar një nivel dhe një cilësi të lartë të mësimdhënies si një element i përparimit të gjithë kombit. Për të gjithë ata që e njohën nga afër profesor Luan Hajdaragën në Universitetin Ndërkombëtar të Strugës, për të gjithë ata që përfituan nga aftësitë e tij intelektuale, ai do të mbetet një njerëz me vlera të mëdha, si në aspektin akademik, ashtu edhe në aspektin njerëzor. Si bashkëshort dhe prind, si miki të gjithëve, Luani ka tani më tepër kohë të merret me familjen, edhe të qëndroj më pranë rrethit shoqëror dhe miqësor të tij. Luani ka lënë një familje të shkëlqyer, familje me shumë dinjitet, dhe kjo ka shumë rëndësi, sepse në një farë mënyre Luani të paktën ke dy fëmijët e tij të ri e la stafetën. Kur them la stafetën, jo thjesht stafetën partiake, la një stafetë tepër të qartë se si duhet punuar, se si duhet ecur, se si duhet ndjekur shembulli më i mirë në jetë, se si duhet jesh i ndershëm. Elsa është bashkëshortja e Luanit. E studiuar në Akademinë e Arteve, vitet e saj të punës ja ka përkushtuar bibliotekave. Nga fëmijët, e para është Luela. Ajo ka kryer studimet e larta për marrëdhënie ndërkombëtare në Maryland University të Shteteve të Bashkuara. Sa e madhe është dëshira e saj të tregoj për babain, po aq janë edhe emocionet që e pushtojnë.
Emrin tim, Luela, e ka krijuar babai im dhe është një kombinim i të dy emrave të babai dhe të mamas time, Luan dhe Elsa. Duke qenë fëmia e parë në këtë familje, u rrita me shumë përkujdes edhe nga gjyshrit të cilët jetonin me neve në atë kohë. Babai im ka pasur një përkujdesje të veçantë ndaj meje për shkak se dihet që vajzat kanë një lidhje shumë speciale me babain, gjë e cila është reflektuar edhe gjatë vazhdimësisë së jetës tonë. Unë kam studiuar për marrëdhënien ndërkombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pa diskutim që ishte një zgjedhje për të cilën ne e diskutuam bashkë, ishte një vendim i marrë bashkarisht dhe një vendim për të cilën babi më ndihmoi gjatë gjithë kohës. Më kujtohet që gjatë periudhës në të cilën unë isha në Shtetet e Bashkuara, babi vinte më viziton të shumë shpesh dhe në ato ardhjet e tij aty më sillte dhe valixhe të tëra të mbushura me libra. Dhe unë isha gjatë gjithë kohës e orientuar te leximi dhe te shkollimi. Luela është e martuar dhe ka një djalë. Pikërisht kjo që shohim në fotografi me gjyshin e tij. Ardhja në jetë e voglushit ishte një nga gëzimet më të mëdha të Luanit. Ishte pjesa më e bukur e jetës së tij dhe më shlodhësja pas ngarkesave të përditshme. Bindja e Dasantit sigurisht që solli një gëzim të madh në familjen tonë. Ishte fëmia i parë dhe përkujdesi i gjyshit ishte i jashtëzakonshëm në ato vite që ata mundën që të ishim së bashku. Unë do të kujtoja që gjithë vëmendja kaloi më pas e Dasantit dhe të gjitha përkujdesjet ishin tashmë të lidhura me atë. Si psikolog, babi ka qenë shumë i kujdesshëm dhe ka ndjekur Dasantin në hapat e tij të para, duke parë edhe vjushmërinë e rritjes së tij. Ai e përmendte gjatë gjithë kohës dhe thoshte që do të kisha shumë dëshirë që ta shikoja Dasin në klasën e parë dhe të mësoja së bashku me të. Ervini është fëmija i dytë, tashmë i rritur dhe e që përballet me jetën. Duke ecur tradicionalisht në gjurmët e tatit, ai ka studiuar në Universitetin e Tiranës dhe është diplomuar për psikologji. Ashtu si e motra, edhe ai do të shprehë atë që ndjen. Që nga i vogël deri tani, në përballje me jetën e me njerëzit, gjithmonë kam pasur një Luan mbi supër. Kam pasur një person që më ka dhënë në mënyrë direkte dhe indirekte disa mënyra të cilëve që më kanë ndikuar gjatë gjithë jetës time. Ne diskutonim për të ardhmen time dhe për mënyrën se si ta zhvilloja profesionin tim, si duhet të rritesh si individ edhe si profesionist. Kështu që ka qenë gjithmonë aktiv, por neve nuk e kemi pas vuajtur atë. Se ishte një person që dinte ta ndante shumë mirë pjesën aktive me pjesën familjare dhe i gjenim kohën e lirë për të kënaqur familjarisht. Ndërsa punon në qendrën spitalore universitare Nën Teresa të kryeqytetit, në pjesën tjetër të ditës, Ervinin do t'a gjesh në fermën e tij të suksit, ku ndërthuret profesioni i tij me biznesin privat. Aty ku nuk mungon dëshira, vullneti dhe më e rëndësishme, thoshte se pasuria më e madhe që ai do të na lindte ishte biblioteka e tij. Sot mendoj që ai ka lënë shumë se kaq, ka lënë shumë miq të çmuar, por dhe një kapital të jashtëzakonshëm njerëzor. Ishte njëri i ndershëm dhe nuk ishte si shumë të tjerë që rendin pas pasurisë ose anës materiale. I bëgjën shumë pasuria kulturore dhe shpirtërore. Dhe këtu doja të citoja një politikan në prag të vdekjes, u pyet nga fëmijët e vet se çfarë na lë baba dhe ai u tha se kujle emrin tim. Unë besoj se Aldaraga u ka lënë një emër të mirë familjes vet, në cilën ata do të trenohen vazhdimisht dhe kjo është pasuri më e madhe që i lejo vetëm familjes vet, por edhe familjes politike.
vazhdimësi punoj për reformimin e saj me konceptet qarta social-demokrate, duke u larguar nga trashëgimia e skaluarës, një element emancipus, jo vetëm i Partisë Socialiste, por i gjithë politikës shqiptare. Shpresoj që Shqipëria do të ditë të vlerësoj ato mendje, ato njerëz, ata individ, ata personalitete që në momente kyçe të vendit kanë vënë një gur themeli në ngrehinën që të paktën brezi im, po dhe brezat që erdhën më vonë, u munduan që të japin brezave që do të vinin një Shqipëri realisht demokratike. Luana Hajdaraga ishte përfaqësues i atij brezit të pjekur që mori përsipër përgjegjësi të mëdha dhe ruajti të njëjtin ritëm dhe të njëjtin ekuilibër që nga dita e parë e deri në fund të jetës së tij, me modestinë dhe qetësinë që e karakterizonte, por që nuk ia zbehen asnjëherë, madhështinë dhe pasionin profesional, intelektual, politik dhe publik. Luan Hajdaraga mbeti mes nesh si një rast i rrallë ku bashkohen në një të vetëm profesori, shkencëtari, politikani, legjislatori dhe shtetari. Urtësinë e tij ai nuk e mori me vete, por e shpërndau kudo ku mundi, në familjen e tij që e pati gjën më të shenjtë, te kolegët, te miqtë, në libra e në institucione, në jetën politike, publike, brenda dhe jashtë vendit. Jeta nuk ishte shumë e gjatë në kuptimin e viteve të kaluara, por ishte shumë domethënëse dhe jetuar më së miri gjatë këtyre viteve. Luan Hajdaraga jetoi me intensitet dhe dinjitet vitet e tij, duke na lënë shtysën për të bërë në të ardhmen më të mirën e këtij vendi.